departure, maybe part of the maybe part of the social media, the only thing that I'm testing. Mirë, më qëmë në shkoj të mbetë, në them të apin këtë diskutimin, formë bashkëbisedimi që kemi menduar për të trajtuar disa problematika të transportit publik qytetës. Kemi zgjedhur partizanin e panjohur për të zhvilluar këtë bashkëbisedim si një hapësirë publike në cilën do shprehim rezervat, alternativat, kërkesat që i kemi bashkarisht. Pasi këtu edhe zbarkojnë çdo ditë me mira nxënës, student, papun, pensionist, njerëz që zbresin nga periferitë, me sakt gjithë ata që kategori që me siguri do të përjashtohen nga një rritje mundshme të çmimit, qoftë ajo 500 apo 700 lekë të vjetra. Së dyti nga që partizani pa njohur është trual, sa publika që dhe politik. Është truali për mes të cilit lidhet qëndra me periferin, punëtori me punën, nxënësi apo studenti me shkollën, pa shpresa me shpresën dhe që aty synojnë që themelojmë një hapësirë rezistence qytetare, ku ushtrohet kritika dhe demokracia përfshirëse apo vetë vendosja. Së treti, pasi po pretendojmë që në këtë vendimarit përbashkët të përfshirë sa më shumë qytetarë, një orë ose jo, por që refuzojnë kategorikisht rritjen e çmimit biletës dhe në kushtet aktuale dhe kushtet aktuale të transportit publik qytetas. Ky është takimi 3 që ne bëjmë, dy protestat e para kërçon përballë Ministrisë së Transportit, ku ne dorëzuam edhe një peticion ku kishim formuluar 7 pika kryesore. Ku si fillim sigurisht ishte shpreha kundër rritjes së çmimit të biletës, pasi ashtu siç e shprehëm, ne mendojmë se një rritje mundshme do të përjashtonte kategoritë të caktuara nga përdorimi i transportit urban qytetas. Së dyti ishte transparenca financiare kostove të kompanive private që janë duke operuar aktualisht transportin qytetas në Tiranë. Më pas ishte reduktimi i formalitetit biletave. Sigurisht pa lënë pa përmendur edhe një trajtim më të mirë dhe përmirësimin e kushteve të punëtorëve dhe pika tjetër përmirësimi i cilësisë së shërbimit të transportit publik. Të gjitha këto që ne i përmendëm më sipër, gjitha këto kushte të transportit aktual na bëjnë mendojnë që ky nuk është aktualisht një transport publik. Dhe nuk është një transport publik pasi është gjua një qyteti dhe gjua një qyteti u përket gjithëve. Ky që kemi sot nuk është transport publik, sepse rritja e çmimit biletës përjashton një pjesë të madhe qytetarëve nga e drejta për qytetin. Ky që kemi sot nuk është transport publik. Norma e fitimit të kompanive është më e shtrenjtë dhe më e shenjtë se lëvizja. Qetësia, prodhimi, konsumi, dashuria, dhimbja dhe veprimtaria me të gjithë larmishmërinë e saj në këtë qytet. Ky që kemi sot nuk është transport publik. Transporti publik është domosdoshmëri për jetën e një qyteti, ndërsa për kompanitë që i menaxhojnë është domosdoshmëri që jeta e një qyteti të jetë në shërbim të normës së tyre të fitimit. Ky që kemi sot nuk është transport publik. Të papunët, familjet, mendim ekonomike dhe qytetarët me paga minimale nuk e kanë të drejtën e qytetit pasi nuk mund të paguajnë biletën. E drejta e qytetit u përket gjithëve dhe jo vetëm atyre që mund të paguajnë. Ky që kemi sot nuk është transport publik. Jeta e një qyteti nuk mund të ecë me 10-15 km/h, që është shpejtësia e një kafshë të transportit, pra gjallëria e një qyteti nuk mund të matet me zinxhirin natyror. Dhe ky që kemi sot nuk është transport publik. Transporti publik nuk do t'i lindë shërbëtorët e tij, fatorinë dhe shoferët pa paguar. Nuk do t'i shfrytëzonte si të papunë në përditshmërinë e tyre të punës. Para 2 vitesh kanë qenë disa protesta të studentëve të universitetit publik para ministrisë. Edhe një prej parullave më goditëse të protestave ka qenë shtet një vetvete. Edhe mendoj personalisht mendoj sa shumë e rëndësishme për ta pasur si parull edhe për ta marrë edhe për ta përdorë edhe për situata të tilla ku vërtet ja vlen mua përdor një parull e tillë. Detyra jo si qytetar është t'i tregojmë shtetit jo vetëm ta njohë vetë vetën, po edhe dihet detyrimet që ka kundrejt qytetarëve të tij. Se ndoshta kompanitë nuk kanë një detyrim të madh përveç me sigurinë normën e tyre të fitimit për qytetarët, pa ama shteti për qytetarët ka detyrime kolosale, që në fundi legitimitetin nga qytetarët e nga votat tona. Do alejmë ditën e hanë me datë 3 në orën 12, takohemi këtu në të njëjtën mënyrë, ta bëjmë diskutimin publik si ku nuk bëhet asnjëherë në vendin tonë publik. Si sot edhe pastaj bëjmë edhe marshimin drejt ministrisë. Po, po.